Liçeni i Madh i Rrugovës, apo Liçeni i cili gjendet si për fshatit kuqisht, është njëri prej vendeve më të vizituara në pjeshkët e Rrugovës. E bukura e gjithë këti rrugtimi është që rrugtimin mund të bëni edhe në dimën, edhe në verë, edhe në vjeshtë, pa marë parasysh, kurdo që ju dëshirani të përjetoni natyrën e këti vendi. Ne ua kishim prezentuar muaj më parë gjatë stinës të dimrit, atër ku Liçeni ishte i ngritë, por që mund them, tani që ishim këto ditë në Rrugovë, pamja ishte krejtësisht tjetër. Natyra është thjesht e mrekullueshme dhe është një vend jashtëzakonisht i bukur, të cilin duhet ta vizitoni patjetër. Mos thoni që është maje të bjeshkës edhe është problem në shku, sepse shtegu është relativisht i lehtë, nuk ju duhet më shumë se 1 orë e gjysmë rrugë për të arritë në maje të bjeshkës dhe më saktësisht shumë pranë liçenit. Aty kemi takuar turist nga gjithë bota, kemi takuar edhe pejanë, të cilët më shumë se që të lahen në pishina, preferojnë të lahen në bazen. Por, kjo nuk është e bukura e këti rrugtimi. E bukura e këti rrugtimi lidhet edhe me faktin që pjesë e rrugtimi ton ka qenë studiuesi i njohur i këtyre bjeshkëve, bjeshkatari i madh i PE-s Fatos Lajçi. Ai në këtë udhtim na ka folur për gjallesat që jetojnë në këtë zonë, për gjallesat të cilat jetojnë në liçenin e Rrugovës, në liçenin e madh të Rrugovës, e që në fakt janë gjallesa të ralla. Nuk po ju jap më shumë detaje, por po ju ftoj që bashkë të shohim këtë reportazh dhe po shpresoj shumë që po ju japim një ide të mirë se ku të kaloni vikendin. Pushimet verore. Sa po të përmendim këtë fjalë, gjëja e parë që na vije në mendje është deti dhe plazhi. Por, kjo sigurisht nuk vlen për të gjithë. Po, sepse ka njerëz të cilët këto ditë të numëruara preferojnë t'i kalojnë ndryshe, duke parë dhe duke jetuar gjëra të reja. E diçka të re, të pa provuar më parë, që do t'ju falë shumë emocione dhe adrenalin, gjithmonë mund t'a gjeni në pjeshkë. E për bjeshkë, të pakta janë shtetet që ja kalojnë Kosovës. Në Republikën tonë, në mesin e bjeshkëve më të pëlqyera dhe lehtë të arritshme, është bjeshka e Rrugovës. Një varg fshatrash të cilët me ofertat dhe cilësitë e shërbimeve të tyre, leht mund të krahasohen me vendet më të zhvilluara në Evropë. Sot, do të ndalemi në Kuqisht, në njërin prej fshatrave më të thellë të Rrugovës, i cili është leht i qasshëm në të gjitha stinët e vitit. Pozita në të cilën është i vendosur ky fshat, ju mundëson që të shikoni pjesën më të madhe të pjeshkës së Rrugovës, si në pëllën të Durrës. Villat apo shtëpit malore, por edhe hotelet janë të mbushura me vizitor të shumë të këtë kohë. Ndër më të njohurit dhe më të vizituarit është hoteli i cili mban emrin e atraksionit më të madh turistik të kësaj ane. Liçenati, apo Liçeni i Madh i Rrugovës, gjendet pikërisht si për këti hoteli, rreth 1 orë e 30 minuta rrugë. Pjesë e rrugëtimit ton drejt liçenit të Kuqishtës ishte edhe Fatos Lajçi. Por Fatosi nuk do t'ju flasë shumë, sepse të gjithë ata që kanë vizituar të pak të një herë bjeshkët e Rrugovës, kanë pasur mundësi të dëgjojnë për të dhe të bëmat e ti, për të ruajtur këtë pasurinë natyrore që ka Kosova.
Në Rëgovash. Në vendin e njohur si shtegu që nga shpjet e Liqenati. Është qisht fshate, po? Po, ne bjeshke në Kuqit, Kuqishtës bashkë në Liqenati. Kemi me bo një rrugë që nuk është shumë e fështirë, në kundër faktit që sot kemi më pas temperaturë shumë pljota, po gjithsesi po besoj që është një shteg let i kalu shumë, apo jo patas? Po, 35 gradë, shtegu është, nëse talisht shumë i ditë për me etë, pa problem për një orë e gjysë ka dalë, është përrim. Ty bo që atë ka dalë dash? Shumë që. Oke, okay, valjo për desë, se mund të shvera. Mirë, po besoj që gjatë kësaj rrugë kemi bëj pa shumë gjëra të bukura, por që ca ku yna jo, si ta temi që shi jam biturët, do tjetë liqeni, apo jo? Pa tjetën. Edhe nështë ta kemi arritë për mi e për shikuzve disa informacione mi liqenin edhe gjaleza që jetoj mana në liqenit. Po, si jo vesh për t'ju prezentu si një panorama. Po, se njerëzit veç vinë edhe shkojnë, vinë osa bukur dhe kthehen me osa bukur, pa pas në informacion e pak ma... Mirë, që në fakt është e verëndësia e kritë të reportajë që përëmë. Po, s'pëtham të detaj unë, po disa informacione bazike, si përshamë sa është i thellë liqeni, kur është kriju liqeni, që ka jeton në liqen, e kështu më rrallë. Oke, alëm bëj kujdes rrugën. Në fillim shtegu relativisht i lehtë. Në pjesën e parë takuam edhe kafshë shtëpiake, të cilat këtë kohë bashkë me pronarët e tyre kishin ardhur për të veruar në pjeshk. Një traditë kjo shumë vjeçare e rrugëvasëve. Sa më larg shtëpive malore, shtegu më i vështirë. Temperatura 35 gradë, por pishat e larta dhe një puhi, gjitjen e bëri shumë të lehtë. E thash më parë se bjeshka gjithmonë do t'ju ofroj diçka të re. E për ne, kësaj radhe, ishin një çift zogjësh që na falën spektakël me meloditë e tyre. Teksa ata i këndoni një rikjetrit këngë dashurie, ne dashuroheshim edhe më shumë me bjeshkën e rrugovës. Në ecje të kësaj natyre, pushimet janë gjithmonë të mirë se ardhura, por mos e zgjasni edhe shumë me pushim. E kohën e pushimeve, ne shfrytëzuam për të marrë sa më shumë pamje dhe për të ju prezentuar sa më mirë këtë vend. Jemi në një lartësim bidetare mbi 1700 metra, janë edhe disa të tjera, po s'poj përmendim ato. Kemi bërë rreth 20 minuta ecje,
Jemi në një pikë ku pamja nuk lëdhe shumë për të komentuar fatë. Po sakt 1720 metra, që 4 minuta kemi ecur, dhe pastaj për 20 minuta jemi tek liçeni, kështu që mas meje shiku s'ka mundësi me pa. Thuja gati 80% të fshatat të rrugoves, që kufizohet me malin e zi, mas me e shqit Maja Hajles, që është 2403, dhe fshatat e rrugoves që rënditin të fillu për i fshatit Pepa, i Drejle, Kushëtanit, Shkerit, Stankajve, Bogve, Dukaives, Kuqishtës e kështu, më në altë, që shpesheni këtu, disa vite me aherët, ka pas zjarë në këtë parasamarit të liqeni, ka qenë një zjarë masivi për Shqipë, po unë i ka që 3 vitës kam qenë këtu. Ka ndryshu shumë? Po ka ndryshu, po përve mirë që ka fillu me urënëvu, vetë dhe më hëna tyra ka urënëvu, kërës që janë loj i drojnëve është molik, ose molik dhe pish për shkak të nënësis më bëjë detare, kërës që sera janë, si habitat i specieve të rala, është habitat i gjerit e egrë. Në në qëta në nëllësin. E këta ku këtë pjesë në herë? Po, pa tjetër, që jo. Asi, falë po, pa tjetër. Po, njërë shumë të rastishme, se ka specifika shumë të veçanta për me pa me vetë di është, nështë të mi afru, me pa vetë di është bukur e fështirë, po zakonisht rrit mu pa në fillim prilit, deri ka fundi prilit. Kur është të koha që vëzimi, dhe më gjithashtu zralesh, atër është marjet për një fa. Mirë, po i bojmë edhe një 20 minuta rrugë, kemi artë shumë shpejt, kisha binje që do të bënim më shumë. Ja, është rrugë e leqë, që kështë pjesë ta ma fështirë që kemi për paraneve, pak gurin, me gjithë se temperatura është, këmë nuk që është ma fështirë, që për 35 gradë, po... Qenë ka më letë të? Po, përshka këte e erës, më në që është shumë flatë, pa probleme. Mirë, na kam bitë edhe 20 minuta rrugë, dhe do të shojmë njërën prej asaj që po cilësot atrakcionën më të mëdha të Bjeshkës të rrugovës, por që unë e di që rrugova atrakcionët më të mëdha i ka të fshehura gogja thellë dhe janë gogja fështirë të arrezë. Realisht në të pyta pse ke zgjidhur dhe liçenin, edhe ma spjegova arsyen pse, unë thash që të më hëndë një ka 3 vite, për 3 vite jemi sigur që s'kam qenë të liçeni. Unë i quj këto pjesë të rrugovës i quj tashmë vende publike. Kërë që më nona shumë me evitu, jo për shkak që jo ma pak të vlerësushme, ma pak të bukra, po natyra punës që unë e baj, kërkon në qëtësi matë madhe, kujdes matë madhe, pra kam të baj me monitorimin e shtazëve të ega në veçanti i rëqëbullin që flasim ma vonë, për të arsye këto vendet publike, sigurisht që koncentrimi i shtazëve është shumë e vogëllë, se nuk e gjëstën fare. Edhe shumë e fështirë për me i taku. Që do të thëtë rezikë shmëri nuk kemi këtë pjesë. Ama absolut jo, se s'ka pas skorë, se është shteg i njoftën. Realisht, shtengun që gjindim i ne, është një shteg që nëse e vendosim e për cjell, atëherë përfundojmë malzi dhe për malzi në Shqipëri dhe është realisht fidhimi i shtegut majet e Balkani që është që ka përmëvu dhe Kosovën kështu në përna i geopolitikisht realisht. Mirë, po vazhdojmë tutje, po besoj që kemi edhe shumë gjëra tjera për të pa dhe për të fol. Pjesa më e vështirë dhe më e bukur e gjithë shtegut që të shpije për tek liçeni i madh, është pikërisht kjo hapësirë, ku ju do të duhet të ecni në përgur, por që mendjen nuk e keni vetëm tek vendi ku po qitni këmbën. Nuk mund të mbani mendjen vetëm aty. Jo, kur para jush është një panoramë jashtëzakonisht e bukur, si kjo që po shihni tani. Gjithsesi, ne vazhduam tutje në shoqërimin e Fatosit, por ju këtë rrugë mund ta bëni edhe pa udhërrëfyes. Mjafton që të ndiqni shënjëzimin që është bërë për gjatë shtegut. Prej këtu, edhe 5 minuta rrugë dhe ja, para na u shfaq ai që po e kërkonim ta shihnim që nga fillimi. Liçeni i Madh i Rrugovës. I vendosur në zemër të Bjeshkës së Thepisur, me ngjyrën e gjelbër që e merr nga reflektimi i pishave të shumta, ky liçej, me pamjen e tij, mund të krahasohet edhe me gjevahirin më të bukur në botë.
Kemi bërë më shumë se një orë rrugë, disa vendet u pushu, vendet tjera duke unë gutë që mos me nazanë vapa e madhe, dhe ja, kemi arritur këtu tek njëri prej liqeneve më të bukur që ka rrugova, tek liqenati i fshatit Kuqisht, i cili nuk është i vetmi në këtë rajon, për thellësinë, për gjallësat e ndryshme të cilat jetojnë në këtë vend, ju do të mund të kuptoni më shumë nga intervista të cilën do ta realizojmë me Fatosin, pra me Fatos Lajcin. Gjithsesi, është definitivisht njëri prej vendeve më të vizituara në pjeshkët e rrugovës ky liqen, dhe kjo me të drejtë, sepse natyra këtu nuk lë vend për fjalë dhe është thjesht e mrekullueshme. Thellësisë së këtij liçeni, gjallësave që jetojnë në të, deri më sot ka pasur shumë fjalë legjenda, që edhe sot flitën në opinion. Por, për ne Fatosi foli duke u bazuar në hulumtimet që ai dhe bashkëpunëtorët e tij kanë bërë deri më sot. Dhe ja, e thash edhe më parë, kemi bërë rreth 1 orë ca minuta. Ndoshta edhe më pak. Dhe ja, jemi te njëra prej pjesëve më të vizituara të rrugovës, është liçenati, liçeni i fshatit Kuqisht, apo jo? Po. Mirë, atëre, siç po shofë, jemi pikrisht te liçeni i Kuqisht, ndër vendat në rrugovës njihet si liçeni i madh, kurse edhe gjysmore nga këtu më poshtë edhe liçeni i vogël, por për shkak të kohës dhe rrethana në kundi me më shku me e vizitu dhe liçenin në vogël. Në një qitë e pa tjetër po, unë është një ditë e mërkullushme, një ditë shumë e bukur. Ajo që ka dishiroj t'jau të ceki se nështë ta pyqa e vizitorve që vinë gjithmonë është sësa është i thellë liçeni, që asë kush nuk e din dhe rime sa sësa është liqeni i thellë. Kam të gjithë loj variante. Po, ole të thashë, po, ka legenda që janë jotën mena Kosovës, mena troje shqiptare, po allo në gjitha në i botës, ato e legenda të njerëzimit, se tu se gjoja është ratë dashi, ose delja në këtë liqen dhe është dalë të burimi dikun pej. Me dhe me këtë që është i thellë, ose ka kanone në të kësore mi, po këto janë legenda të bukra, të cilat e promovojnë zonën. Pa tjetër, si tregim. Mi po, ne kemi matë liqenin me mjetet ma moderne dhe liqeni është i fel 4.10 cm ose 4 metra gjysë është maksimumi që liqeni i është i fel. Dhe veçuri e tina është që i nivelli ose volumi ujtë është shumë konstant. Nuk ndryshon, asë nuk shqerët, asë nuk hip nivelli ujtë, më hanë pa për arsysh sezonën që është dimen apo verë. Një prej karakteristika tjera është që liçeni do të thotë është si pasoj e epokës fundit të Akunaja, me një vjetërsi prej 10.000 deri në 12.000 vite më parë, ky liçen është kriju, dhe më thonë është si pasoj e Akunaja të fundit që ka ndonë në Evropë. E po ashtu si specie karakteristike që jeton në liçe, është Tritoni, që është familje e Hardhucës, se Salamander në njifet, i cili për momentin gjindet në ujë, i cili ushqehet me pilivesat, zakonisht. Ka shumë pilivesat? Po, është sigurisht për kak të ndërtis, po dhe sigurisht që i ofron gjitha kushtet ideale që i duhen pilivesës, po ky lloj e salamanderi ushqehet me pilivesa kurse gjatë sezonit të ftoftë, shtatorit, del nga uji, nga liçeni, futet në tokë, domethënë ku hibron, domethënë deri në kur fillon me u shkri. Me u rinjall jetë. Po, ta kemi qarë se liqeri gjatë sezonës sedimi, dhe më ngrije totalisht. Mi po, me fillimin e shkrimis, atër këto loj speceve kthejem prapë në liqe, ku i kudo shumë zonë. Mundësia për të pasur loje tjera të peshkut nuk egziston? Jo, nuk egziston asë një mundësi reale. Realisht, Tritoni, kjo specie që gjinët në liqenë është imbrojtën me ligjet ndërkomtare dhe është një specie jashtëzakonisht e vlerësme dhe shumë rrallë, realisht në Evropë. Ka pas edhe një liqenin e Gjeravicis, po në liqenin e Gjeravicis është zhdukun nga liqenin e Gjeravicis, mu për arsyen se disa njerës kanë hullë
troft ose peshqi në liçenin e Gjeravicit, ti menun që e bajnë, kultivojnë troftën, sigurisht që trofta është kultivuar dhe ka rrit një masë iko gjatë madhe, një po është zhduk salamanderi komplet për liçeve të Gjeravicit, ka që sa ka mone informacion, ka që sa di. Kafsht të egrat, cilat jetojnë në këtë rrethinë, tham që një vend që ka vizitueshmëri të madhe, siç është ky liçe, ato largohen, mirë po besoj? E përmend edhe më herët që është një privise më pika më të vizituar këtu në rrugë. Sigurisht që për shtatëve të egra, për mishëngranzve, vizituohet edhe nga shtatës të maja që është Shtareu, Ujku, mirë po ajo që ka banë, që ka është prezente këtu është dhia e egër në kreshat mas neve. Mi pa jo është një numër jashtëzakonisht të vogël, për arsye se gjuhet edhe nga gjyhtarët e malit të zi, po edhe nga gjyhtarët tonë. Se kufini, ne e dim se ku është kufini është në cepin tjetër të liçenit. Do të thotë me natë mund të kalojmë. Po fatkeqësisht ose mirësisht, kjo është e vërteta. Të vizitosh këtë liçe dhe të mos takosh edhe vizitor të tjerë, kjo është e pamundur. Por e bukura e ditës së sotme ishte se takuam shumë vizitor të huaj, të cilët kishin mbetë të mrekulluar me atë që natyra e Kosovës u ofron. Nga zyra informuese për turist, na propozuan që ta vizitojmë këtë liçe, bëm pak hiking dhe po na pëlqen shumë. Këtu është shumë bukur, kemi arë pa u dërëthyës dhe them që ishte më mirë sepse shijuam shumë më shumë. Yeah, it's very beautiful. It was a tough hike though, but it was ishte një ecje jo e lehtë për ne, por është shumë bukur dhe sigurisht ja ka vlerë që erdhëm deri këtu. Pas kësaj vizite, do të vizitojmë ujvarën e Mirushës. Gjallësat e ndryshme që jetojnë në liçe, madje edhe gjarprinjët që në rastet të caktuara din të jenë edhe helmues, nuk ua kanë zbehur dëshirën për të notuar në liçe këti grupi të rinjësh nga Peja, të cilët në vend të pishinave të shumta që ofron ky qytet, kishin zgjedhur të vinin në liçe. Shumë më mirë është të marrë me një natyrë që ka kriju Zoti se më shku në pishina, që nuk janë as sigurta, nuk janë shumë pasta si duhet. Këto përshinë vetë Zoti që ka kriju këto. Shumë bukuri e rallë, shumë jemi të kalu. Oshtë tepë mi me pas marrë këto, edhe rrugës gjatë ecës. Jemi lallë pak, po është mi e për shëndet. Po. Patët frikë me u zhytë në ujme, që pam gjarë prej, pam u shujzat ndryshme. Jo, në patën frikë, jo. E patën ofër gjarë prej? Jo, ke, okay, pak ma nëjnë, po nuk patën frikë. Sigurisht këtë vend e doni shumë? Po, këtë vend po e dojmë shumë. Këtë. Sa herë e vizitojnë? E loj, vijim bukur shpesh në këta djemë këtu. Besoj që e keni shiju në maksimum po e ca miqte juve dhe ju? Po, tepër, këtu shumë mirë, kena kalu shumë mirë, vina shpesh të e vizitojna, kalujna shumë mirë, koha është e mirë. Një orë rrugë nuk është kurgjo për Maraklit. Ja vlen marë, për një orë rrugë së është kurgjo heq. Ljohë dhe shpak, po ku të vesh të qetsia, natyra. A keni provu me kalu me natë liçenin? Jo, s'kena provu asë njëherë, po anë ashtë ta provojna. Se jo, se kia. Vetëm një të metë ky vend, nëse mund të themi, ujë për pije nuk ka, jo, sepse ujë e liçenit nuk është i pishëm, por as edhe i burimit që është pranë. Nëse doni të kaloni pushime verore që do t'i mbani gjatë në mend, largë për diçmëris dhe shumë pranë natyrës e egër, vizitoni bjeshkët e Kosovës, merni një tendë me vete, kampani pranë këti liçeni, dhe lirisht mund t'ju thoni të tjerve se keni pushuar në një hotel me miliona yje.